Mirë mëngjes të bekuar, mirë mëngjes dhe mirë se erdhët. Zoti ju bekoft fuqishëm të gjithëve, gjaku i Krishtit mburoj mbi këtë ditëre, mbi gjithë secilin nga ju. Unë dua që ta shpërndaj pak, ja një minutë, se po pret mami tim që të dëgjoj mesazhin, por nuk di se ku të hyj dhe prandaj dua të shpërndaj pak. Më falni një minutë. Atëherë edhe njëherë mirë mëngjes, mirë se erdhët, Zoti ju bekoft. Data sot është 21 dhjetor 2022. Le ta bekojmë këtë datë. Dhe faleminderit Perëndis për gjithçka. Sot në fakt nuk kisha unë për të dalë, ishte një motor tjetër që duhet të dilte sot, por nuk e di për çfarë arsye nuk doli, por lavdia qoftë Zotit, domethënë që më përdori për të qenë së bashku me juve. Së bashku me prezencën e Zotit, duke më drejtuar Perëndia, pra, lavdia i qoftë Zotit. O Ati dashur, le të lutemi më përpara, le të ftojmë prezencën e Zotit, le të marr drejtim Zotit në këtë mesazh dhe pastaj si Zotit na drejtoi, sepse siç thash unë as kam përgatitur ndonjë gjë, asnjë gjë, si Zoti le të më drejtoi, ai e di. Për çfarë kemi nevojën e më shumë? Lavdia i qoftë Perëndis. Aty unë që e në qiell, u shenjtërov të emri yt, ardhë mbretëria jote, u bëf të vullneti yt, ashtu si në qiell edhe në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep Zot, na i fal fajet tona si që a falin e të tjerve, na shpëton nga i ligu dhe mos na lejo të bijem në tundim, sepse jotja është mbretëria, fuqia dhe lavdia për jetë. Amen, amen, amen. Lavdia i qoftë Zotit. Ati dashur, faleminderit Zot për këtë ditë të re, Perëndi. Faleminderit Zoti im që jemi shëndoshë mirë Zot. Faleminderit Zot që nuk harrove të na zgjojë këtë mëngjes, o Perëndi. Faleminderit o Perëndi e mi shenjt për familjarët tanë, Zot, për fëmijët, për bashkëshortët, Perëndi e mi shenjt. Faleminderit për prindrit, për motrat, për vëllezrit në gjakë dhe në Krisht. Faleminderit Zot për punën tonë, Zot. Faleminderit Perëndi më shenjtë që ti kujdesesh për ne. Faleminderit Zot që ti as nuk fle dhe as nuk dremit. Faleminderit Zot që sytë e tua Perëndi janë mbi ne. Faleminderit Perëndi më shenjtë që na ruan nga çdo sulm i Satanit. Faleminderit Perëndi më shenjtë që je kaq i mirë dhe i mrekullueshëm. Faleminderit o krijuesi i qiellit dhe i tokës. Faleminderit që dërgove birin tënd të vetëm lindur Jezus Krishtin, që u kryqëzua dhe mori mëkatet për ne. Faleminderit Jezus që erdhe këtu në këtë botë. Faleminderit që lefronin tënd dhe erdhe këtu, more mëkatet tona në kryq. Pra ti u kryqëzove dhe i more të gjitha mëkatet, sëmundjet, problemet, varfërinë, tradhtin, kurvërinë, çdo frymë të Satanit ti e kryqëzove në kryqin e Golgotës. Faleminderit o Jezus Krisht që ti na bëre të lirë. Faleminderit që me anë të gjakut tënd që u dërt në kryq, me anë të vurratave dhe të plagëve të tua, ne jemi të shëruar, ne jemi të çliruar. Lavdia të qoftë ty, që litarët e ligësis u kputën. Faleminderit Perëndi, faleminderit që prangat e zinxhirët janë thyer dhe ne jemi të lirë. Faleminderit Zot që ti ke zgjedhur zemrat tona për t'i bërë tempullin tënd. Faleminderit që ti vdiqe dhe u ringjalle ditën e tretë dhe ne kemi një Zot të gjallë, besnik dhe veprues, të mrekullueshëm. Lavdia të qoftë ty, o Zot. Faleminderit o Zot Perëndia i mishenjt që na do me një dashuri të përjetshme. Faleminderit që na lën ngushëllues frymën e shenjtë. Prandaj fryma e shenjtë në emrin e Jezus Krishtit. Unë kërkoj që të marrësh ti drejtimin e këtij mesazhi, drejtimin e kësaj shërbese. Ta marrësh ti frymën e shenjtë, të flasësh ti nëpërmjet gojës time, të flasësh ti nëpërmjet mendjes time, nëpërmjet zemrës time, dhe asnjë fjalë të mos dalë nga goja ime dhe nga mendja ime, por nga ty, e drejtuar nga ty, o frymë e shenjtë. Faleminderit Jezus. Faleminderit në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Amen. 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 Lavdia i qoftë Perëndis. Mirëmëngjes motor Juliana, mirë se erdhe, Zoti të bekoft. Mirëmëngjes bija e Zotit. Zoti të bekoft, gjaku i Krishtit mburoj mbi ty dhe mbi familjarët tuaj, pra gjaku i Krishtit mburoj mbi motër Ulianën dhe mbi bijën e Zotit, gjaku i Krishtit mburoj mbi gjithë secilin nga ju dhe në familjet tuaja, në jetën tuaja. Le të shpallim gjakun e Krishtit mburoj. Gjaku i Krishtit mburoj. Lavdi Zotit.
Haleluja. Zot Perëndiu, unë sot falemnderit e Perëndia më shenjtë, unë dua të bekoj në emrin e Jezus Krishtit, Zot Perëndi. Komplet kishën online, Jezus Krishti është Zot e Shqipolësve, Perëndia më shenjtë, ata që kanë qënë, ata që po vino, Perëndia më shenjtë, ata që janë që po vino, Zot Perëndi, unë i bekoj dhe shpallë gjakun të nëmbëroj. Dhe Zot, unë të falenderoj pa fund të Perëndi dhe e bekoj në emrin e Jezus Krishtit, motër Alketën, Perëndia më shenjtë, Alketa Auer, Perëndi, bijën tënde të çmuara, Perëndi, që ti po e përdor fuqishëm, Zot, për të rritur kjo kishë, Zot, për të rritur akoma më shumë, Zot Perëndi, u shpall në emrin e Jezus Krishtit që ti do të derdhësh një vajosje mbi Alketën, o Perëndia më shenjtë, mbi familjarët e saj, o Perëndia më shenjtë, do derdhësh gjakun tënd, frymën tënde të shenjtë, o Perëndi, do ta përdorësh akoma më fuqishëm, o Perëndi, do ta ngrihsh si një qytet i ndritur në majtë malit, o Zot. Zot Perëndi, unë bekoj komplet Zot kishën online, bekoj administratorët Perëndi. Faleminderit Zot Perëndi i mishenjtë për çdo administrator të kësaj faqe Zot. Faleminderit për redaktorët Perëndi, faleminderit për grupet e studimit o Perëndi. Faleminderit për grupet e lutjes o Perëndi i mishenjtë që je ti duke i drejtuar o Zot. Faleminderit Perëndi i mishenjtë që ne po zvogëlohemi dhe ti po rritesh. Faleminderit Zot Perëndi i mishenjtë që je kaq i dashur dhe kaq i mëshirshëm me ne. Faleminderit për hirin tënd o Zot që ke derdhur në ne. Faleminderit për gëzimin dhe dashurinë tënde që ke derdhur në ne. Faleminderit Zot Perëndi që kujdesesh për ne në çdo hap që ne hedhim. Faleminderit o Jezus, ty të qoftë lavdia, ty të qoftë pushteti në shekuj të shekujve. Haleluja. Haleluja, lavdia i qoftë Perëndis. Lavdia i qoftë Zotit. Unë dua ta nisë me një dëshmi nëse pari dhe pasaj se Zotit në adajtoj. Por dua ta nisë me një dëshmi. Do shta e kini dëgjuar kur kam qenë në live në orët e vonat, të natës dhe orët e parat të mëngjezit, të ditës sëre, po për ata që nuk e kanë dëgjuar. Për mamin tim, do me thënë, ajo u operua në datën 2 nëndor edhe dyshoj për një sëmundje të ligë, sëmundje të keqe, pra tumoriale, dhe më përpara se të operoj mami, është operuar njërë në korik. U operua në korik dhe biopsia i doli që ishte, pra ishte tumoriale dhe ishte në gradën e 4. Dhe e merë vesh tezja ime e para dhe më thotë mua Leonora, thotë tefta nuk është mirë, nuk është fare mirë, do me thënë nuk i ka dalë mirë biopsia. Në këtë moment që mua më thotë tezja, unë isha në Tiranë, do me thënë edhe desha, i kisha vendosur Zoti, më kisha vendosur në zemër për të vajtur në kisha e Tiranës. Në lavdje që Zotit për atë kishë, Zot Perëndi, dhe unë e bekoj në emrin e Jezus Krishtit dhe i lajmë i gjakun tënd atë kishë, Perëndi, e mishen gjithë se cilin pjestar të asaj kishe. Dhe në vënd që të shqetësohesha, që në më thënë përgjigja nuk doli mirë, që ne po pristim si do dilte dhe kishim kohë, që pristim kishim rreth 3 muaj, që akoma nuk e kishim marrë përgjigjen e biopsis, dhe tezja ishte shqetësuar shumë. Kurse unë lavdia e qoftë Zotit nuk u shqetësova fare. Jo sikur më tha që nuk është mirë dhe nuk i ka dalë mirë biopsia, po sikur më tha që çdo gjë ka shkuar mirë. Dhe unë do të them, unë mundua sikur të më ndalonte që të kthehesha nga kisha. Dhe thash do të shkoj thash në kishë, mirë thash tezë se do flasim. Dhe ajo do të them u çudit dhe u habit që si nuk po shqetësohet fare. Por brenda meje ishte Jezus Krishti. Ishte ai që ruante paqen në zemrën time. Dhe shkoj në kishun dhe lutemi aty dhe i them që dua të lutemi për mamin sepse kështu ka dalë biopsia, ka dalë përgjigje. Dhe lavdia qoftë Zotit për atë kishë, lavdia qoftë Perëndis, jemi lutur të gjithë të bashku. Dhe një vëlla që Zoti e bekoft shumë, e bekoft pafund, në momentin që është lutur ka thënë kështu. Mami tëm tha do ta kërkoj sëmundjen, por sëmundja do jetë arratisur. Unë për momentin s'po kuptoja si do arratiset sëmundja. Po si? Do të zhdukej përgjithmonë nga trupi mamit tim. Dhe u lutëm, domethënë edhe motrat e tjera, domethënë edhe unë ndjej paqe, thoshte njëra, Zoti më drejton kështu, domethënë fjalët më të mira që Perëndia kishte për ne, lavdia e qoftë Zotit. Dhe më pas i bëj mamit vizita, rezonanca, dhe lavdia që vërtet Perëndis, nga grada e 4 që ishte në gradën e 4 pas çdo lutje që u bë,
Perëndia ishte i mëshirshëm. Perëndia është i mëshirshëm dhe i dashur gjithmonë me ne. Si thot Zoti Jezusi në fjalën e tij, besimi ju të shëroj. Lavdia qoftë Zotit, po a kemi ne besim mjaftueshëm? Unë falenderoj Zotin për paqen dhe për gëzimin që më dha gjatë gjithë kohës që unë kam qenë me mamin në spital, kudo. Lavdia i qoftë Perëndis, kudo me mamin, domethënë. Dhe kudo që vinte, që bënte ato jo rezonancë, jo rezonancë magnetike, skanera, në analizat të ndryshme, lavdia qoftë Zotit. Edhe desha që ti isha me mamin, thosha dua të jem me mamin sepse unë do të jem si dritë për mamin, sepse Zoti do të më përdor fuqishëm pra. Dhe faleminderit Perëndis. Më në fund, do me thënë, vendosën që të bëj operim, operacion pra, dhe Zoti e drejtovi në një në spitali amerikan në Tiranë, me një doktor turk, lavdia qoftë Perëndis. Zoti e di përse, si që shtik, do me thënë, çdo gjë e di Perëndia. Ne, unë e dorëzova për para Zotit, arë Zot Perëndi, ku të dua shti o Perëndi. Unë dua Perëndi që të çdo gjë të dalë me sukses, dhe pa tjetër që besimin e kisha të plotë. Besimin e kisha të plot. Sa do që më vinin të undime në mandjen time, i thosha shporu Satan e imë Jezus Krishtit. Zoti është i mirë, Zoti është besnik, Zoti i mban premtimet. Lavdia i qoftë Perëndis. Dhe në datën 2 nëndor, mami im është operuar. Kur të shikoje, do me thanë, shumica e njerëzve të afërmve të mamit tim, që ishin aty pra në gjatë operacionit, ne pristim jashtë, ti shikoj një njëra qante, njëra o bobosit do dalë, sepse s'ka dalë njëra biopsia, do me thënë, e kishin bërë, në vërtet që biopsia nuk ishte dalë mirë, por Jezus i e lau me gjakun e ti, atë biopsi, dhe e ktheu për mirë, pra e pastrovi gjithë shka me rajnë. Mirë mëngjes dhe mirë se erdhe, më të shpresa muqa, Zotit të bekoft e dashur. Lona Gjafa, mirë mëngjes, Zotit të bekoft, Meta Gjellalim, Zotit të bekoft, gjaku i kryshin buroj. Dhe lavdia i qoftë Perëndis, unë kisha paqe, dhe të gjithë ishin mbledhur aty në një lokal dhe po bizetonin, po bënin muhabete të ndryshme, kishin atë merakun e tyre, por unë jo, unë jam larguar që nga ai lokal, sepse në fakt aty filluan dhe thashe themet, domethënë në moment ato kishin atë merakun, pastaj një pjesë fillovi siç ishin sipas largësisë dhe apërsisë, pra kush e kishte hallo, kush teze, kush edhe filluan ato thashe themet, në kuptimin domethënë për të bërë shaka se janë tipa të ndryshme, por mua nuk po më mbante vendi fare atyre, aty qetëria me to. Tash unë i bekoj, thash me mendin tim dhe unë do të largohem. Kam vajtur në dhoma ku e kishin shtruar mamin dhe jam ulur në gjunjë dhe jam lutur Perëndis. Tash Zot Perëndi, mami im është në duart e tua. Zot Perëndi, ti do ta operosh mamin tim. Unë e kam dorëzuar në emrin e Jezus Krishtit në duart e tua, o Jezus, dhe çdo gjë do ta drejtosh ti. Duart e doktorëve do t'i drejtosh ti. Fjalë, çdo gjë Perëndi do të bësh mrekulli ti, o Perëndi i mishit. Dhe isha kaq e qetë, por ndërkohë dhe lutesha, edhe lutesha dhe lutesha dhe duke u lutur, kam thënë, Zoti pra më ka drejtuar, nuk as lavdia i takon vetëm Zotit. Çdo gjë që kam folur, domethënë në atë lutje ka qenë prezenca e Perëndis. Dhe duke u lutur siç e kisha sytë mbyllur, thash Zot Perëndi, çdo gjë të thahet me rënj, çdo sëmundje aty në trupin e mamit tim, të thahet me rënj, të di që të Perëndia i mishenjt, dhe asnjë rënje të ligut të mos ketë sukses apo të mos mbetet në aty në barkun e mamit tim. Dhe vizioni që më dha Perëndia ishte një në më thënë, kur po thosha që asnjë rënje të mos mbetet, një rënje vogël e bardhë që në më thënë, pasi Zoti kishte pastruar gjithçka, një rënje vogël aty thash Zot asnjë rënje. Dhe në këtë moment që thash ajo rënja e bardh u doq tamam si një fije kashte. Thash lavdia i qoftë Zotit, lavdia i qoftë Perëndis. Dhe kam treguar motrës, do të thënë edhe të dyja kemi falendëruar Zotin. Mami ime kishte, do të thënë kishte mish të huaj dhe e kishte në, do të thënë pa prekur organe dhe kjo ishte për lavditë Perëndis. Zoti ishte kaq i mirë dhe doktori vetë është çuditur, tha si ka mundësi që nuk ka prekur asnjë organ.
asnjë organ të në trupin e mamit tim, pra nuk e kishte prekur as pankreasin, as stomakun, sepse aty ishte mishi huaj, por do me thënë, kishte vetëm gurë që kishte në tëmtit, u hoqë tëmti, u hoqë ngurët, u hoqë infeksioni, sepse operacioni që u bë në korik, i vun një stend doktorët, dhe ajo stenda nuk ishte metalike, por ishte, ishte plastike, dhe ajo ishte blokuar, dhe kishte mbledhur infeksion brenda në trupin e mamit. Dhe Zoti bëri mrekulli, pra largovi çdo gjë. Por doktori vërtet që ishte çuditur dhe tha, si ka mundësi 3 muaj, domethënë që nga operacioni që është bër, më falni, nuk ishte 3 muaj se në korik deri në dorë i thon, korik gusht shtator tetor në dorë, pra 4 muaj i thon. 4 muaj, jo 3. Tha, si ka mundësi që nuk është përhapur sëmundja, që të jetë kjo lloj sëmundje, të jetë femër, edhe të mos jetë përhapur, do me thënë, doktori po habitej. Por doktori habitej, por unë jo, ishte dora e fuqishme e Perëndis. Dhe faleminderit Zotit, do me thënë që vërtet e ka lartë me gjakun e ti komplet trupin e mamit. Doktorët operuan, bën ndërhyrjen aty, hoqën mishin e huaj, hoqën çdo infeksion e pastruan, Zoti i drejtoi, hoqën tëmtin, gurët dhe pra lokalizuan çdo gjë aty, bëm edhe biopsin dhe po prisja biopsin, thash Zot Perëndi në momentin që të marr biopsin, përgjigjen e biopsis, unë do të dal të jap dëshmi. Lavdia i qoftë Krishtit. Dhe thash Zot ti e di kur do më drejtosh dhe Zoti pikërisht më drejtoi sot. Pra dije mora përgjigjen dhe Zoti sot më drejtoi. Shiko sa i mirë është Zoti dhe se si sjell Zoti planet. Lavdia i qoftë Krishtit. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe motër Elisabeta, Zoti të bekoft. Falenderoj Zotin për çdo lutje që keni bërë për mamin tim, sepse e gjithë kisha ka mbajtur në lutje mamin tim. Dhe e falenderoj Zotin që na ka përdorur për jo vetëm për mamin tim, por për çdo lutje që është bërë. Lavdia i qoftë Krishtit. Dhe dije, do me thënë, flas me tezën time, sepse ajo kishte kontakt me asistenten e doktorit, dhe tezja thot që bëri tefta, thot për mamin tim, bëri eko, dhe doktori tha më duke çdo gjë në rregull. Dhe morëm dhe përgjigjen e biopsis, dhe tha ka dal mirë, nuk ka nevoj për kimioterapi, por thjesht pas 6 muajsh do të bëj pra një vizit, një kontrol. Lavdia i qoftë Zotit, lavdia i qoftë Perëndis, që ti jesh në gradën e katërt, që ti jetë ti jetë femër, pra siç e quajnë këta doktorët, që nuk ishte mashkull, ajo masa, por ishte femër, dhe të arrinë këtë rezultat, këtu është vetëm dora e Perëndis të bekuar. Prandaj le të besojmë në Zotin me gjithë zemër, se për Zotin s'ka asnjë gjë të pamundur. Asnjë gjë. Zoti ka thënë, ju do të rroni për të treguar veprat e mia. Ne do të rrojmë për hir të Krishtit. Ne do të rrojmë sepse Zoti na do dhe ne do tregojmë veprat e Perëndis, veprat e duarve të Tij. Lavdia i qoftë Zotit, unë nuk e di nëse është duke më dëgjuar mami apo jo, por lavdia i qoftë Perëndis. Dhe Zot Perëndi, unë të falenderoj pa fund, o Perëndi e mishenjtë. Për mamin tim, Zot, falenderit Zot që gjaku ju të pastroj, o Perëndi, falenderit Zot që ti ke dhënë jetë dhe jetë me bollëk. Falenderit, o Perëndi, jemi shenjtë që ti do ta përdorësh mamin tim për të treguar veprat e tua. Falenderit, o Jezus. Edhe e di çfarë më tha mami kur ishte shtuar në spital, ta po lutesh, a tha se mami im është shpëtuar, e ka pranuar Jezus Krishtin si Zot dhe si shpëtimtar, por thjesht është ajo fryma e turpit, ose nuk e di që nuk e shpallë, do me thënë, ajo në familjen tonë thot, por jashtë familjes të saj, jo, por Zot Perëndi falenderit, o Perëndi e mishen, ti do të prekësh zemrën e mamit, o Perëndi do largosh çdo frymë pengese për të folur mami që dhe për të pranuar me gjithë zemrë dhe me gjithë shpirë që ti e Zoti saj, o Perëndi, dhe për të thënë, o Zot, dhe për të qenë krenare që ti e Zoti saj, o Perëndi, të lutem, Zot, largot çdo pengesë, ashtu si që bëre me mua, o Perëndi e mishenjë, që largove të gjitha pengesat, dhe ja ku jam, o Perëndi, që ti po më përdor fuqishëm për të shpallur lavdin tënde, ashtu të bësh edhe me mamin tim, Zot, jo vetëm që të shpallë në për njerëzit e saj,
por ajo të dal dhe të ungjillizojë Perëndia mi shenjtë të dhe të thras me të madhe që ti je Zot mbi Zotër dhe ti je mbret mbi mbretër. Haleluja. Kështu e kam patur dhe unë në fakt më përpara, e kisha besuar patjetër tek Jezusi, por kisha turp të dilja të flisja. Thosha kam turp. Po si mund të kemi turp ne të flasim për të vërtetën e Perëndisë? Si thot fjala e Zotit? Nëse ju më mohoni mua përpara njerëzve dhe unë do t'ju mohoj përpara Atit tim. Si thot fjala e Perëndisë? Pra, ne vërtet e kemi në zemrën tonë, edhe unë e kisha në zemrën time Zotin. Thosha, por çfarë si ka, unë e kam marrëdhënien me Zotin, kaq mjafton. Por jo, por Jezusi thot, nëse ju më mohoni përpara njerëzve tuaj dhe unë do t'ju mohoj përpara Atit tim. Dhe lutem o Perëndia mi shenjtë që mami im të mos të mohoj më kur në pranitë e njerëzve, sepse ajo në zemrën e saj nuk të mohon, por në pranitë e njerëzve. Të mos të më hoj Perëndia imi shenjtë, sepse ti je siguruesi për gjithçka. Ti je o Perëndia imi shenjtë, siguruesi. Lavdia të qoftë ty o Perëndi. Lavdia të qoftë ty. Dhe mami tha kur do të thonë luta patjetër përpara operacionit dhe i thash thirr Jezus Krishtin të marr kontroll, thirre ti me gojën tënde. Ne lutemi por mos ver asnjë pengesë. Thoj Jezus Krisht, unë dua të më operosh ti. Dhe mami tha, unë jam lutur, tha, dhe kryqi tha, ishte për para styve të mi. I thash, Jezus i ka qenë me ty. A i thot, a mëfton ti në zemrën tënde? Dhe lavdia i qotë Zotit. E falenderoj Zotin pa fund, pa fund. Dhe sa e sa dëshmi që kemi ne, sa e sa dëshmi na ka dhënë Zotin ne, leti dorëzojmë i Perëndisë me gjithë zemër. Leti dorëzojmë Perëndisë zemrën tonë, komplet. Që të mund të banoj Jezusi në zemrat tona. Jezusi nuk mund të banoj në një zemër të papastër, pra në një zemër në lumë. Pa tjetër që aje pranon atë zemër, por e pastron dhe jeton në zemrat tona. Prandaj, leti dorëzojmë i Perëndisë. Leti dorëzojmë i për para fronit të Perëndisë të bekuar. Dhe leti presim me gëzim përgjigjen e Perëndisë. Leti adhurojmë Perëndinë. Gjatë kohës që ne presim një përgjigje, le ta adhurojmë Perëndin, le t'i thurim lavdë Perëndis. Perëndia është besnik. Perëndia nuk na zhgënjen kurrë. Kurrë nuk të kish zhgënjen Perëndia. Lavdi Zotit. Haleluja. Haleluja. Kjo ishte dëshmia që do të ndaja me juve të bekuar. E falenderoj Zotit pafund dhe Zoti më sjell në mendje që duhet të lutemi për Arlindin. Nuk e di sa nga ju e din, Arlindi është një djalë 23 vjeçar dhe është djegur dhe është në spital dhe Zoti ka filluar shërimin, por le ta mbajmë në lutje të bekuar edhe këtë djalë të ri që Zoti ta përdor fuqishëm, Zoti ta shëroj dhe ta përdor fuqishëm pas shërimit në emrin e Jezusit. Ela Ruci, mirë mëngjes, mirë se erdhe, Zoti të bekoft, qaku i Krishtit mburoj mbi ty dhe familjen tënde. Atëherë, atë i dashur, falemderit o Zotë Perëndi, Zotë falemderit që ti o Perëndi kujdesesh për gjithë shka në detaj, unë të falemderoj pa fund edhe njëherë o Zotë publikisht o Perëndi për mamin tim, dhe falemderit Zotë që edhe mbas 6 muaj shkur mami im të bëj kontrollin, Zotë do të jetë çdo gjë për mrekulli Perëndi mi shenjtë, sepse dora jote Zotë ka pastruar çdo gjë, gjaku i Zotë ka pastruar çdo gjë, falemderit Jezus Krisht. Faleminderit për çdo dëshmi që na jep. Faleminderit Zot që ti kujdesesh për çdo problem që ne kemi, sepse fjala jote thot: "Hidh barën tënde mbi mua dhe unë do ta mbaj dhe unë do t'ja barën time që është shumë e lehtë." Prandaj Zot, çdo barë Perëndi, çdo barë ne e dorëzojmë përpara fronit të Perëndisë. Faleminderit Jezus Krishtit, qoftë lavdia, nderi, pushteti në shekujt e shekujve. Haleluja. Mirë më gjesë, motra ime bekuar e gjakut dhe në krisht, motër Venera, Zotit të bekoft të bekim, gjaku i krishtin buroj mbi ty, mbi bashkëshortin tënë, mbi punën tuaj, falemderit Perëndis, falemderit Zotit që jeti këtu, falemderit vërtet, dhe le të lutemi së bashku për Arlindin, Zot Perëndi, unë e sjell për para afronit tënë Arlindin, Zot Perëndi dhe shpall gjakun tënë Zot mbi çdo plagë të ti. Jezus, ti u kryqëzove dhe nëpërmjet vurratave dhe plagëve të tua ne jemi shëruar. Dhe nëpërmjet plagëve dhe vurratave të tua, Zot, Arlindi është i shëruar.
Zot në shpalim gjakun tënd në gjakun Arlindit dhe trupin tënd në trupin Arlindit, Zot. Të lutem, Zot, rigjenero lëkurën e ti, o Perëndi, e mishenjtë, bërja një krijesë të re, o Perëndi, dhe preki zemrën, Perëndi, fali mëkatet dhe fali shpëtimin. Në emrin e Jezus Krishtit, o Zot, amen për Arlindin, amen për Brunën, Zot, amen për Kamelin, Zot, këta tre persona që ne kemi mbajtur në lutje, Perëndi, e mishenjtë për që kanë qenë në operacione, kanë qenë të sëmur, kanë qenë për spitale, Zot, bekoj dhe shëroj. Dhe Zot, e i bekojmë të gjithë spitalet, Perëndia, i mishenjtë, të gjithë të sëmurët që janë për spitalet, Zot, të lutem, Perëndia, i mishenjtë dhe i drejtë. Derdë qakun tënë bitë çdo të sëmurë, Zot. Merë ti, o Perëndia, i mishenjtë, të gjitha lëngata dhe dhimbjet e tyre, o Perëndia, i mishenjtë. I shpallim të lirë nga çfarë do lloj dhimbje, Perëndi, në emrin e Jezus Krishtit, o Perëndi. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, ne i shpallim të shëruar dhe gjaku yt, Zot, ti pastroj nga çdo mëkat dhe çdo sëmundje. Në emrin e Jezus Krishtit, o Zot. Amen. Bekojmë dhe duart e doktorëve, Zot, që janë për operacione, Perëndi. Bekojmë, Zot, duart e doktorëve kur japin ato recetat me ilaçe, o Perëndi, i mishenjtë që ti japin ilaçin e duhur, Zot, doktori vetëm je ti. Ilaçi duhur je vetëm ti, o Jezus. Lavdia të qoftë ty, Perëndia, i mishenjtë. Faleminderit, Jezus. Amen, motër Venera. Amen, motrushka ime bukur. Amen. Mirë se erdhe, motër Silvana, Zoti të bekovë, gjaku i Krishtit buroj. Faleminderit, Perëndis. Faleminderit. Haleluja. Haleluja. Lavdia i qoftë, Perëndis. O, Zoti, e di... Zoti më drejton, ne do të bëjmë këtë shpallje se vërtet që ka fuqi. Dhe si Zoti të na drejtoi pastaj, Zoti e di. Po, Zoti më drejton që të lutemi pak edhe për ata që janë me dializë. Kur kam qenë në spital me mamin, ishte një grua që erdhi në mëngjes aty e sollën, pra në mëngjes, që në orën 4 të mëngjesit dhe deri në orën 9, ajo vetëm ka thirrur dhe ka lënguar. Vetëm ka thirrur nga dhimbja dhe thash si ka mundësi që nuk po i bëni qetësues. Ndërkohë unë vazhdonja të lutesha, por nuk e dija se çfarë problemi kishte. Dhe kur vjen një infermiere dhe që e pyes atë infermierin, infermieria thotë që ajo është me dializë, ja heqim gjakun, ja pastrojmë dhe ja hedhim prapë. Unë nuk kisha dëgjuar ndonjëherë vërtet. Dhe ajo kishte kaq shumë dhimbje. Thash, por nuk ka ndonjë qetësues? Jo, nuk ka, tha infermieria. Do me thënë, është detyruar të duroj dhimbje. Dhe Zot Perëndia i mishenjtë, Zot Perëndi, unë në emrin e Jezus Krishtit kërkoj të gjitha ata persona që janë me dializë, o Perëndi, të lutem, Jezus Krisht, unë shpall gjakun tënd mbi gjakun e tyre, Perëndi, dhe të mos kenë më nevojë të heqin gjakun, ta pastrojnë dhe ta marrin përsëri, o Zot. Të lutem, o Zot, o Perëndia i mishenjtë, ti do të bësh mrekulli, Zot. Derd gjakun tënd të pastër në trupat e tyre, o Perëndi i mishenjtë, dhe jepi shërim në gjakun e tyre, çlirim, o Perëndi i mishenjtë, nga kjo frym dializë, o Perëndi. Të lutem, Zot, ti do të bësh mrekulli, o Perëndi. Besoj nëse jo, Perëndi, për hir të dashurisë tënde dhe të mëshirës tënde, Zot, të lutem, Perëndia i mishenjtë, shëroj, o Zot, shëroj nga kjo sëmundje, Perëndi. Të gjithë, Zot, të gjithë, Perëndia i mishenjtë që kanë këtë lloj sëmundje, këtë lloj fryme, Perëndi, shpall shërim dhe çlirim, Zot, dhe i shpall të lirë, o Zot, nga kjo lloj dhimbje padurueshme, Zot. Të lutem, o Perëndi, përdori këtë situata për t'i kthyer, o Perëndia i mishenjtë, në dashurinë e parë. Për t'i kthyer, Zot, Perëndia i mishenjtë, për që të njohin ty si Zot dhe si shpëtimtar, për t'i kthyer nga rruga e botës dhe për të erdhur në rrugën tënde të vërtetë, ashtu siç fjala jote thot, Jezus, unë jam udha e vërteta dhe jeta, askush nuk shkon tek Ati veçse nëpërmjet meje. Haleluja, Zot Perëndi. Le të shikojnë të gjithë rrugën tënde, Zot. Përdori ti këtë situatë, Zot. Jepi shërime, jepi çlirime, o Zot. Lavdia të qoftë ty, Perëndia i mishenjtë. Haleluja. Lona Gjapa thot fjalë të urta 18 vjet. Zoti të bekoft, motër Lona, Zoti të bekoft dhe gjaku i Krishtit mburoj. Amen, amen, motrushka ime bukur, motrushka ime Venera, Zoti të bekoft. Dhe edhe një dëshmi tjetër që Zoti ma sjell në mendje për ta ndarë, unë në fakt e ndava mbrëm në orët e para, në orët e para të mëngjesit, pra 12 deri në orën 1, por Zoti prapë ma sjell në mendje që unë ta them. Dhe është një dëshmi nga një klientja ime që vjen në parukeri. Ajo kishte dhëndrin e smur dhe kishte me sëmundje të ligë, pra bënte kimioterapi dhe nuk i kishin dhënë doktorët shpëtim, pra në Itali. Dhe ajo është myslimane, por kur unë i flas për Jezusin,
ajo më dëgjon me vëmendje, thot unë besoj në Jezusin, thot unë besoj, por thjesht janë rritur me atë traditë dhe kanë atë turpin që të kthehen nga musliman të kthehen në të krishterë, pra në ndjekësit e Jezusit. Dhe lavdia i qoftë Krishtit, i them, nëse do, ne mund të lutemi për dhëndrin tënd. Pa tjetër, thot ajo që unë dua të luteni. Dhe para 2-3 vitesh ka qenë kjo, do me thënë, ky muhabet që kemi bërë me këtë klientën time, dhe e kam hedhur këtë lutje në grupi lutjes, dhe jemi lutur aty, dhe lavdia i qoftë Zotit. Unë kisha haruar fare, sepse nga që postoja shumë lutje, si Zotit më drejtonte, edhe kisha haruar që e kisha postuar dhe këtë lutje. Dhe lavdia i qoftë Krishtit, kur e takoj, unë harova, do me thënë që isha lutur, e harova fare se qarë mua beti këshim për të dyja, edhe më thotë, a e diti që kur ka vajtur dhe drejim, që të bënte kontrolin, për sëri si që bënte ato vizitat njëra pas tjetrës, dhe doktori i tha, nuk ke asnjë lloj problemi. Analizat kishin dalë përkryer dhe doktorët ishin habitur, nuk ka mundësi. Dhe i shikonin përsëri analizat që kishte bërë më përpara, çfarë vizitash kishte bërë. Zoti bëri mrekulli. Zoti është i mirë. Prandaj le të jetë besimi ynë në Perëndia 100%. Jo një pjesë, 100% të dorëzojmë përpara Perëndisë. Edhe një aksident që ndodhi këtu, lavdia i qoftë Perëndisë këtu në vendin ku unë banoj, një shoqja ime, ajo bëri një aksident, pra ishte në rrugë, vjen një makinë që e përplas dhe aty bëhet gjaku lum, e marrin, e çojnë në Korçë, Korça e çon direkt e nisën për në Tiranë dhe domethënë nuk po jep një shpëtim. As njerëzit që e pan aty që u ndodhën pra në atë aksident, por as në Tiranë, do me thënë, than edhe si kur të shpëtoj, ajo nuk do tjetë ma e zonja. Thash, Zot Perëndinë, emër të Jezus Krishtit, Zot, ti nuk do lejosh që ajo tjetë e smurë, sepse ajo është e re, Zot, ajo ka dy fëmijë që kujdeset Perëndi, Zot, ti do të kujdesesh në detaj për shoqen time. Edhe këtë lutje e kam hedhur, pra e kam përkuar lutje urgjente, dhe lavdia i qoftë Zotit, kur kemi folur, djali im, do me thënë, kur ka folur me djalin e kësaj shoqes time, lavdi Zotit, dhe ai i thot që mami është mirë, shpëtoj nga reziku për jetën, pra. Dhe lavdia i qoftë Perëndis, pas dy ditësh, shikojmë që ajo ishte mirë, filloj të fliste, dhe e kishte mëndjen shumë në regull. Pra ndërkohë që dyshohet që s'do jetonte, dhe më pas edhe nëse do jetonte nuk do t'ishte mirë, Zoti bëri mrekullin. Zoti e bëri mrekullin, ajo shëndoshe mirë si kur si ka ndodhur asë një gjë. Ky është Zoti ynë, i mrekullueshëm. Lavdia i qoftë Zotit. Mirë se erdhe Isaia, Zoti të bekoft, gjaku i Krishtit mburoj mbi ty dhe familjen tënde. E falenderoj Zotin pa fund. Atëherë do të bëjmë dhe një shpallje të bekuar. Falenderit Perëndis. Haleluja. Le të shpallim së bashku të bekuar. Le të shpallim së bashku. Ati ynë qiellor, ti je shëruesi ynë, ti je çliruesi ynë, ti je mrekullibërsi ynë. Tek Isaia 53:5 thot, se ti u te shpove për shkak të shkeljeve tona. Ti u te shpove për shkak të shkeljeve tona, u shtype për paudhësit tona. Ndëshkimi për të cilin kemi paqen është mbi ty. Dhe për shkak të vurratave të tua, ne jemi shëruar. Haleluja, për shkak të burratave të tua ne jemi shëruar, thot fjala e Perëndis. Tek 3 gjonit, 1-2 thuhet, i dashur, uroj të kesh mbarsinë të çdo gjë, dhe të jesh shëndosh ashtu si ka mbarsi shpirti yt. Atë, unë e di se ti do që unë t'jem e shëndetshme, unë e di që ti do që unë t'jem e lumtur, të jem e shëruar dhe të kem mbarsi. Unë e di që ti do që unë t'jetoj pa dhimbje, pa stres, pa sëmundje. Dhe unë shpallë si pas fjallës tënde, se unë jam e shëruar, unë jam e shëndetshme. Unë shpallë se në përmjet burratave të tua, në përmjet plagëve të tua, unë jam e shëruar. Unë jam e shëruar dhe e lirë nga çdo keq funksionim fizik, psikologjik. Jam e shëruar nga çdo dëmtim emocional, nga çdo sëmundje. Unë shpallë vargun tek Jeremia 17, vargun 14 dhe 15 mbi jetën time. Shërom o Zot dhe do të shërohem, shpëtom o Zot dhe do të shpëtohem.
sepse ti je lavdia ime. Ja, ta më thonë, ku është fjala e Zotit? Le të përmbushet tani në emrin e Jezus Krishtit. Pra, nëse kur isha pra në operacionin e mamit dhe thoshim fisi i mamit, pra, ej, çfarë të të bëj Zoti, ajo është sëmundje kështu apo kështu, do të thënë ishte ai, a ishin ato, pra ishte i ligu që i përdorte për të më tunduar mua, por dhe ja ku thot, pra, ku është fjala e Zotit? Le të përmbushet tani fjala e Zotit në emrin e Jezus Krishtit, pra. Ti dërgove fjalën tënde, o Zot, që të na shërojë nga sëmundjet tona, mbasha fort pas premtimeve të Perëndisë, pra. Fjala jote mbi zotëron në këtë ditë. Sipas Psalmit 107 vargu 20. Unë shpall se jam e shëruar nëpërmjet fjalës tënde. Unë i flas çdo pjesë të trupit tim. Ji i shëruar dhe restauruar plotësisht në emër të Jezus Krishtit. Fryma e pasigurisë që në këtë moment ti humbet pushtetin mbi jetën time dhe mbi jetën e të dashurve të mi. Të gjitha burimet e pasigurisë, dhimbjes dhe frikës të thahen tani në emrin e Jezus Krishtit. Më falni. Le të shkatërrohet çdo efekt negativ nga viruset, bakteret, nga drograt dhe ilaçet. Unë shpall se çdo dëm psikologjik, hormonal, mendor që është bërë nga streset, raskapitja, drograt, ilaçet, trajnimet mjekësore të shkatërrohet tani në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja. Unë shpall shëndet dhe shërim në gjakun tim, në çdo qelizë të trupit tim, në mendjen time, në zemrën time, në emocionet e mia. Unë shpall që në emër të Jezus Krishtit, mendja ime dhe mendimet e mia janë të shëruara. Amen. Mirëmëngjes, o Bekim Miranda Shtufi, Zoti të bekoft dhe gjaku i Krishtit mbroj mbi ty dhe mbi familjen tënde. Unë nuk e pranoj depresionin demonik. Unë stabilizoj autoritetin tim mbi këtë zonë dhe mbi çdo territor që ti o Perëndia im më ke dhënë. Haleluja, Zoti më sjell në mendje të lutemi për dokumenta dhe do ta vazhdojmë shpallin patjetër. Zot Perëndia im i shenjtë në emrin e Jezus Krishtit, o Perëndia im i shenjtë, unë shpall Zot të gjithë bitet tu dhe bijat e tua Zot që po presin dokumentat e përfunduara Perëndia im i shenjtë. Unë i shpall Zot që ti do të vullosësh me gjakun tënd Zot. Dhe atje ku vullos ti Perëndia im i shenjtë, asnjë gjë nuk mund ta rëmbej atë dokument nga dora Perëndi. Asnjë dhe asgjë. Në emrin e Jezus Krishtit, o Perëndia im i shenjtë, unë shpall dokumenta të marra në të gjithë bitë dhe bijat e tua Perëndia im i shenjtë. Unë shpall bashkim familjesh Perëndia im i shenjtë që janë larg njëri tjetrit. Zot Perëndi, ti do t'i bashkosh në një kohë rekord, Zot. Dhe ti Zot do sigurosh punë Perëndi, ti do sigurosh Perëndia im i shenjtë të ardhurat financiare, Zot, ti do derdhësh bekime, o Perëndia im i shenjtë. Ti Zot do drejtosh gjithçka. Në emrin e Jezus Krishtit, o Perëndia im i shenjtë, në emrin e Jezus Krishtit, Zot, shpall dokumenta të përfunduara dhe të marra dhe të drejta ligjore, ashtu si që kanë Perëndia im i shenjtë italianët, pra në Zvicër, në Gjermani, në Itali, kudo që janë banorët, Zot, shtetasit e tyre, Perëndia im i shenjtë, unë shpall që edhe shqiptarët që kanë vajtur aty, o Perëndia im i shenjtë, shpall të drejta ligjore të barabarta me atë shtet ku ata jetojnë. Në emrin e Jezus Krishtit, o Perëndia im i shenjtë. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Zoti do të bësh mrekulli përpara se të vijë 2023, Perëndia im i shenjtë. Ti do të bësh mrekulli sepse për ty s'ka asgjë të pamundur. Dhe çdo dokument që është në gjysëm, Zot, ti do t'i vullosësh me gjakun tënd. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Amen. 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 Lavdia të qoftë ty, o Perëndia im i shenjtë. Haleluja. Haleluja. Pra, unë nuk e pranoj depresionin demonik. Unë stabilizoj autoritetin tim mbi këtë zonë dhe mbi çdo territor që ti o Perëndia im më ke dhënë. Prandaj erdhi biri Perëndis në jetën time, që unë të shkatëroj veprat e errësirës dhe unë tani shpall që punët e djallit janë shkatëruar. Punët e djallit mbi jetën time janë shkatëruar. Punët e djallit mbi familjen time dhe shtëpinë time janë shkatëruar. Punët e djallit mbi të dashurit e mi dhe fëmijët e mi në emër të Jezus Krishtit janë shkatëruar. Punët e djallit në jetën time janë shpërbër dhe shkatëruar në emër të Jezus Krishtit. Unë shpall se planet dhe qëllimet e Zotit duhet të triumfojnë. Fjala e Zotit triumfon. Haleluja. Vullneti i Zotit triumfon mbi jetën time.
qëllimi dhe plani im profetik do të triumfojnë në emër të Jezusit. Tharras jetë mbi çdo gjë që ka vdekur para kohe për shkak të planeve djallëzore. Çdo gjë që ka ngrirë është tharë dhe nuk funksionon për shkak të kurteve demonik, në emër të Jezus Krishtit vjen sërish në jetë dhe lulëzon sipas fjalës së Zotit. Unë shpall jetë dhe bekim mbi çdo situatë në jetën time, sipas fjalës të Perëndisë. Të gjitha pjesët e planit të Perëndisë për jetën time të bashkohen në emër të Jezusit. Shpall shërim dhe bekim mbi jetën time, shërim dhe restaurim mbi marrëdhëniet e mia, mbi familjen time, të dashurit e mi, mbi trupin e Krishtit. Çdo gjë po bashkëvepron sipas planit tënd. Unë shpall, haleluja, që dyert e qiellit janë hapur. Le të bjerë shiu i bekimeve me bollëk. O Zot, na beko me forca të reja, ashtu si ke premtuar që ato vinë nga prezenca jote. Haleluja. Haleluja, mirë se erdhe Laraania, Zoti të bekoft pa fund. Risti prendi, mirë se erdhe dhe Zoti të bekoft. Përshëndetje nga Anglia, Zoti e bekoft Anglinë dhe shpallim gjakun e Jezusit mburoj mbi gjithë Anglinë. Haleluja. Motër Lara, Zoti të bekoft fuqishëm dhe nuk e di dua që të flas me ty, nuk e di kur ke kohë, më shkruaj sepse vërtet që kam nevojë që të flas. Isaia thot lutë për burin tim për likuidimin e punës se ka punuar dhe nuk ka marr lekët. Ne shpallim me besim të marra po. Haleluja, Zot Perëndia i mishenjë në emrin e Jezus Krishtit, Zot, çdo rrogë pa marrë Perëndi, çdo lekë i mbajtur peng Perëndi që ndoshta i ligu përpiqet për t'ja marrë në mënyra të ndryshme, Perëndi, fjala jote thot që 7 fish do të kthehet çdo gjë që është marrë. Dhe Zot Perëndi, ne shpallim likuidimin e punës Zot të lekëve pra që ka për të marrë bashkëshorti i motrës tonë në emrin e Jezus Krishtit, Zot, ti kthehet edhe qindarka e fundit o Perëndi. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Asnjë lekë e bive të tu Perëndi e mishenjë që punojnë dhe asnjë lekë pra të mos mbahet peng, por gjithsecili Zot të marrë mundin e punës dhe të djersës së ti në emrin e Jezus Krishtit Zot. Amen dhe i shpallim Zot të marrë ato lekë Zot për para krishtlindjeve Zot në emrin e Jezus Krishtit o Zot. Në emrin e Jezus Krishtit Zot për ty s'ka asnjë gjë të pamundur. Në emrin e Jezusit. Amen. Viola, mirë se erdhe dhe Zoti të bekoft gjaku i Krishtit mbroj. Në emrin e Jezus Krishtit Zot të gjithë bitë tu që janë live në këtë momente, të gjithë ata që ishin dhe u larguan, të gjithë ata që do të vinë, dhe të gjithë ata që do ta dëgjojnë më vonë këtë mesazh Perëndia i mishenjtë të shërbes, në emrin e Jezus Krishtit Zot unë i bekoj dhe shpall gjakun tënd mburoj. Gjaku yt o Perëndia i mishenjtë mbi gjithë secilin o Perëndi. Gjaku yt Perëndi mburoj, shërime, çlirime, gëzime, dashuri pafund nga ty o Zot mbi gjithë secilin në familjet e tyre, në fiset e tyre. Në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja. Pra unë shpall, haleluja, që dyert e qiellit janë hapur. Le të bjerë shiu i bekimeve me bollëk. O Zot, na beko me forca të reja ashtu si ke premtuar që ato vinë nga prezenca jote. Haleluja, unë shpall që nuk duhet të ketë më thatësirë demonike, jo më stres, sëmundje apo depresion. Unë vi me fuqinë e Perëndis, me fuqinë e fjalës që është shkruar për ne si besimtar. Unë vi me fuqinë e frymës së shenjtë dhe shpall se çdo mur i padepërtueshëm duhet të rrëzohet tani në emër të Jezusit dhe në fuqinë e Perëndis të gjithë pushtetshëm. Haleluja. Nuk e di Zoti më sjell në mendje të lutemi për motër Elvirën. Për motër Elvirën, Elvira Shkulaku, motra jonë në Krisht. Zot Perëndi, unë nuk e di për çfarë masolle ti në mendje motër Elvirën, o Perëndia i mishenjtë në emrin e Jezus Krishtit Zot, çfarë do lloj problemi që mund të ketë, Zot Perëndia i mishenjtë në emrin e Jezus Krishtit Zot. Unë e dorëzoj përpara fronit tënd Perëndia i mishenjtë motër Elvirën, Zot, ti do ta lash me gjakun tënd Zot, ti do ta mbrosh Perëndia i mishenjtë bijën tënde të çmuar Zot, dhe Zot angjëjt e tu Zot do ta mbrojnë Perëndi motër Elvirën Zot dhe familjen e saj në emrin e Jezus Krishtit. Çfarë do lloj fryme që mund të jetë në motër Elvira, ndoshta në fëmijët e saj, ndoshta në bashkëshortin e saj, o Perëndia i mishenjtë, nuk e di Zot pse ndjej që është mërzitur, është trishtuar, Zot Perëndi në emrin e Jezus Krishtit, çfarë do lloj frime që nuk është nga ty të dalë jashtë nga motër Elvira dhe familja e saj. Zot, të lutem,
sill paqe në motër Elvira. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, paqja dhe gëzimi jot në motër Elvira dhe familja e saj. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Amen, amen. Le të lutemi edhe për fëmijët e motër Lonës, Zot Perëndia i mëshirshëm. Në emrin e Jezus Krishtit Perëndi, ne sillim fëmijët e kësaj motre të bekuar, Perëndia i mëshirshëm që thot i fëmijët e mi i ka me temperaturë të trepra, të tre fëmijët janë me temperaturë, Zot Perëndi. Çfarë do lloj fryme viroze, çfarë do lloj fryme temperature, çfarë do lloj fryme që është në fëmijët e motër Lonës, Perëndia i mëshirshëm, në emrin e Jezus Krishtit u shpall gjakun tënd o Perëndi mbi të tre fëmijët, stabilitet mbi temperaturën e trupit të tyre, Zot, shërim dhe çlirim në emrin e Jezus Krishtit në trupat e tyre, Perëndi, dhe gjaku tënd Zot të pastroj çdo gjë, Zot. Në emrin e Jezus Krishtit, shërim, çlirim në emrin tënd të Jezus për fëmijët e motër Lonës, Zot. Dhe të gjithë ata që janë me këtë virus, Zot, apo që nuk kanë qenë durueshmëri në trupat e tyre nga temperatura, në emrin e Jezus Krishtit, Zot, shpallim stabilitet në trupat e tyre dhe shërim, çlirim dhe gëzim. Dora jote e fuqishme, Perëndia i mëshirshëm, ti shëroj në emrin e Jezusit. Amen. Amen, amen. Lavdia i qoftë Krishtit. Pra, unë vi me fuqinë e frymës së shenjtë dhe shpall se çdo mur i padepërtueshëm duhet të rrëzohet në emër të Jezusit dhe në fuqinë e Perëndisë të gjithpushtetshëm. Unë thyej çdo barierë, çdo bllokadë dhe çdo gur pengese. Unë shpall se po avancoj sipas fjalës dhe planeve të Perëndisë. Unë gjilli i Krishtit po avancon në të zonë dhe në çdo zonë. Unë po shpall dhe po them se Jezus Krishti është Zoti i zotërve dhe mbreti i mbretërve dhe që mbretëria e Perëndisë është në duart e Tij. Unë marë autoritet mbi çdo fortecë demonik dhe këput litarët e ligësisë. Motër Lona, Zoti pra më sjell në mendje që ti lyesh fëmijët të tre me vajin dhe me verë, në emrin e Jezus Krishtit, pra ti lyesh fëmijët me vaj dhe me verë dhe shpall gjakun e Krishtit mburoj. Haleluja. Vllagenti mirë se erdhe, Zoti të bekoft fuqishëm. Zoti më solli në mendje pra emrin tënd përsëri për të lutur, por ja Zoti ku të solli këtu. Lavdia i qoftë Krishtit. Zot Perëndi, unë bekoj vllagentin, bekoj motër Silvanën, Zot, bekoj fëmijët e tyre, punët e tyre, vendin ku banojnë, ku jetojnë, Zot, punët e tyre, financat e tyre, gjaku i Krishtit mburoj mbi këtë familje të bekuar, Zot. Gjaku të mburoj, Zot, dhe gëzimi yt i pa futmë në jetën e familjarëve të vllagentit në emrin e Jezus Krishtit të Zot. Amen. Pra gëzimi i Zotit është forca jonë dhe gëzimi i Zotit në zemrat tuaja qoftë gjithmonë në emrin e Jezusit. Amen. Pra unë marr autoritet mbi çdo fortecë demonike dhe këput litarët e ligësisë. Haleluja. Unë do bëj djalin nga vendi ku ai po qëndron ilegalisht dhe marr të drejtën time dhe autoritetin tim që kam në emër të Jezus Krishtit. Unë marr autoritet mbi altaret satanik që janë ngritur në male dhe në vende të larta. Unë shpall se Zoti ynë përgjigjet me zjarr kundër armiqve. Ai është Perëndia i gjithpushtetshëm. Unë deklaroj se zjarri i Perëndisë shkatron çdo altar demonik dhe çdo forcë satanike. Haleluja. Unë shkatroj fuqitë e djallit në jetën time, në shëndetin tim, në marrëdhëniet e mia, në punën time, në shërbesën time ndaj Zotit, në shtëpinë time, në mendjen dhe në zemrën time, në bashkëshortin tim, në fëmijët e mi. Unë shpall dhe deklaroj, haleluja, që i ligu nuk ka më kontroll në jetën time. Unë jam e lirë nga kontrolli demonik, jam e lirë nga çdo mallkim, nga çdo fuqi e errësirës, nga çdo magji. Dhe nga çdo mallkim po që ka ardhur përmes mallkimeve në përbreza, nga varësitë, nga sendet që janë përdorur për magji, nga varfëria, jam e lirë nga abuzimi dhe në emër të Jezusit, nga tani e tutje un kam një shpresë dhe një jetë të mbushur me lutje. Un ndërpres komunikimin me çdo forcë të errësirës, ndërpres marrëdhëniet me çdo aktivitet demonik që kanë për qëllim të shfoqëndrojnë dhe të më mbajnë larg planit dhe qëllimit të Perëndisë për jetën time. Unë shpall që çdo lidhje demonike është shkatërruar. Marr autoritet mbi frymrat e frikës, dyshimit, territorit, paqartësisë, mosbesimit. Marr autoritet mbi mëkatin, shkeljet dhe friksimin. Në emër të Jezus Krishtit, e çliroj veten time nga fortesat e armikut dhe nga forcat frymërore të errësirës që përpiqen të bombardojnë mendjen time. O Atë, në emër të Jezus Krishtit, ndërsa unë vazhdoj që të qëndroj në lutje, unë thyej çdo fortesë nëpërmjet fuqisë tënde hyjnore, nëpërmjet fjalës tënde, nëpërmjet gjakut të Krishtit, nëpërmjet zjarrit të frymës të shenjtë, nëpërmjet vajosjes që kam nga Perëndia, nëpërmjet ndërhyrjeve dhe ndihmës së ëngjëjve. O Atë,
më fal për çdo gjë që kam bërë me dije dhe pa dije, për çdo marrëveshje që kam bërë me errësirën, për çdo fjalë që kam thënë që nuk të ka nderuar ty, për çdo mendim negativ, për çdo veprim që nuk të ka nderuar ty. Më fal për mosbindje ndaj fjalës tënde. Më fal o Atë në emër të Jezus Krishtit, për çdo dyshim në premtimet e tua. Më fal për ditët që nuk i kam kushtuar lutjes dhe kohës me ty. Ti e Ati im i dashur dhe ti ke premtuar që edhe sikur mëkatet e tua të jenë të kuqe si gjaku, ti do t'i bësh të bardha si bora. Gjaku, pra gjaku yt o Zot da pastron. Unë marr falin në emër të Jezus Krishtit. Gjaku ti më pastron nga çdo mëkat. Faleminderit o Ati im dhe faleminderit Zoti im Jezus Krisht. Ati im qellor. Perëndia e Abrahamit, Isakut dhe Jakobit. Perëndia që bën beslidhje dhe mban premtimet që na siguron hir dhe kurajo që të ecim nga e vjetra në terren. Në emër të Jezus Krishtit shkatrojmë çdo lidhje shpirtërore djallëzore. Na siguro urtësi hyjnore o Zot. Na jep zbulesë o Zot që të ecim sipas planit hyjnor dhe sipas kohës tënde. O Atë, në emër të Jezusit, unë shpall se asnjë frymë e errësirës dhe asnjë person nuk mund të ndaloj planin tënd të ndodh në kohën tënde. Unë ec sipas planit të Zotit, sipas kohës së Tij. Në emër të Jezus Krishtit dhe në fuqinë e frymës së Shenjtë unë thyej çdo mallkim dhe shkatroj çdo fjalë boshe që bie në kundërshtim me planin e Perëndisë. O Atë, në emër të Jezus Krishtit, na çliro nga gjërat, kushtet, mendësitë, njerëzit që na kanë kufizuar, na kanë mbajtur në skllavëri, na kanë shpërqendruar, na kanë vonuar, na kanë kontrolluar. Çliro shpirtin ton nga goja e armikut dhe nga gjarpri helmues. Unë shpall se mundimet e mia kanë përfunduar në emër të Jezus Krishtit. Unë shpall surpriza të menjëhershme, rritje mbinatyrore, favor, shëndet dhe fuqi. Unë jam e vajosur dhe e bekuar nga Ati qellor në Krishtin Jezus. Me këtë vajosje unë hyj në një stin të re, një stin paqeje, forcë edhe fuqie, plotësie, fokus i mbarësie në familjen time, shërbesën time dhe marrëdhëniet e mia. Tani Ati i qoftë lavdia, Jezus Krishtit, Ati që mund të bëj shumë tepër nga sa mund të mendojmë ose imagjinojmë. Amen. Amen, amen. Dhe lavdia i qoftë Perëndisë për këtë shërbes. Dua të lutemi dhe të bekojmë prindrit tan, motra dhe vëllezrit në gjakë dhe në Krisht pra. Haleluja. O Ati dashur, faleminderit Zot, unë në emrin e Jezus Krishtit, Perëndia im i shenjtë, unë sjell përpara afronit tënd prindrit e mi, nënën e burit tim, Perëndia im i shenjtë, dhe të gjithë prindrit o Perëndia im i shenjtë, të motrave dhe të vëllezërve në Krisht. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, unë i sjell përpara afronit tënd o Perëndit të gjithë prindrit, duke filluar nga prindrit e mi, Zot, dhe nëna e burit tim. Të tre këta o Perëndia im i shenjtë dhe të gjithë me radhë i sjell përpara afronit tënd. Të lutem Perëndia im i shenjtë, jepu shëndet, jetë të gjatë o Perëndia im i shenjtë dhe Zot dua që ti të prekësh zemrën e babait tim o Perëndi. Dhe unë të falenderoj Zot që mami im dhe nëna e burit tim të kanë pranuar si Zot dhe si shpëtimtar Perëndi, por unë lutem Zot që ti të rritesh çdo ditë në to Perëndi dhe ato të zvogëlohen. Dhe në emrin e Jezus Krishtit Zot Perëndia im i shenjtë unë kërkoj që ti të prekësh zemrën e babit tim Perëndia im i shenjtë dhe të pranoj ty si Zot dhe si shpëtimtar në jetën e tij. Në emrin e Jezus Krishtit Zot. Amen o Perëndia im i shenjtë. Zot të gjithë prindërit ne i bekojm, shpallim gjakun tënd mburoj Perëndi dhe të gjithë ata që ende nuk të kanë pranuar si Zot dhe si shpëtimtar dhe nuk të kanë njohur ty o Perëndia im i shenjtë, të lutem Zot, ti do të bësh mrekulli për prindrit tanë o Zot. Të lutem Zot, preku zemrat, falu mëkatet dhe falu shpëtimin në emrin e Jezus Krishtit Zot. Amen. Amen, amen. Lavdia të qoftë ty Perëndi. Lavdia të qoftë ty. Nuk e di Zoti më drejton të lexoj një varg dhe jemi tek Mateo 13, vargu 12 thotë: sepse atij që ka do t'i jepet dhe do t'i jepet me tepëri, ndërsa ati që nuk ka, do t'i meret dhe ajo që ka. Këtë varkë unë e kam lexuar shumë herë dhe nuk e kuptoja, thosha, si ati që ka do t'i jepet, tani edhe ka edhe do t'i jepet, kurse ati që nuk ka, pra do t'i meret dhe ajo që ka. Tashi edhe unë e lidhja do me thënë me mendjen time që e lidhja pra thosha, tashi ai që është i pasur, Zoti do t'i jap akoma akoma më shumë, kurse ky që është i varfër nuk do t'i jap. Por jo, Zoti këtu nuk po fliste për këtë gjë, por Zoti po fliste pra për dhuntit frymërore. Faleminderit Perëndis pra që ma zbuloi. Po. Nuk e di se ku është ajo me talenta që ta lexoja, më mirë do ishte që ta lexoja që njëri i dha 10 talenta, njërit 5, njërit 2, dhe ati që i dha 10 talenta, a i vuri në pun ato talenta, dhe kur erdi për një vit, i tha, unë i vura në pun këto 10 talenta
zotëri dhe ja ku i ke, pra ishin shtuar ato 10 talenta dhe ja ktheu 10 dhe ndërkohë që kishte, pra si puna e lekve, pra le ta quajmë kështu si në lek. Pra nëse ne marrim, Zoti pra na jep neve na jep për shembull 10 milion lek. Nëse ne ato 10 milion lek i vëmë në punë, patjetër që do t'i nxjerrim ato 10 milion, do t'i kthejmë mbrapsht, por edhe do të vazhdojmë të kemi. Nëse ne Zoti na jep dhe ne i vendosim aty, ato as nuk shtohen, as nuk paksohen, rrin aty në vendi dhe Zoti thotë do t'i merrin dhe ato pak që ka. Pra, këtu flasim për dhuntit frymërore. Nëse Zoti neve na ka dhënë dhuntit frymërore shërimi, atëherë ne duhet të lutemi për të tjerët, pra, dhe ta përdorim këtë dhunti shërimi ose një dhunti për shembull një dhunti për të lutur, pra që Zoti na ka dhënë që të lutemi për të tjerët. Atëherë ne duhet të lutemi për të tjerët, jo të rim në heshtje që e po tash vetëm mund të lutem. Po ne të lutemi, pra, si thot Zoti, rini zgjuar, pra. Duhet të lutemi. Çfarë do lloj dhuntie që të ka dhënë Perëndia, duhet ta vëmë në punë, duhet ta vëmë në praktik. Jo thjesht ta marrim, Zot, unë dua këtë dhunti, Zot, më pajis me dhuntit e tua dhe pastaj ti lem aty minjan. Jo, ti marrim këtë dhunti, ti përvetësojmë dhe ti vëmë në veprim. Lavdia i qoftë Krishtit. Prandaj thot Zoti, atij që ka do t'i jepet akoma më shumë, sepse ai i ka vënë në punë dhuntit frymërore. Kurse atij që s'ka do t'i merret ajo pak që ka. Prandaj të bekuar, le të rim zgjuar dhe le të lutemi, pra, siç thot fjala e Perëndisë, le të lutemi pa pushim për motrat dhe vëllezrit. Në vend që ne të fillojmë dhe të gjykojmë dhe të hamendësojmë, po sikur ta kishte bërë kështu, do kishte ndodhur kështu, le të lutemi pa pushim, pra. Në vend që pra që të lutemi në pra duhet të lutemi, jo që të shikojmë komshin të tan për shembull, ose një shoqe apo një mik që ka një problem dhe të fillojmë ne, po pse e bëri kështu këtë, ajo le ta kishte bërë kështu. Jo, nuk është kjo ajo që do Zoti, nuk do frymën e gjykimit, pra, por do frymën e çlirimit, do frymën e lutjes. Le ta shpijem përpara Perëndis. Le të dorëzojmë përpara Perëndis. Çdo dhimbje, çdo stres, çdo sëmundje, çdo sa shqetësim, çfarë do lloj gjëje që nuk është nga Perëndia, ta dorëzojmë ne Perëndia. Dhe e di vetë ai se si ndan gjërat. Lavdia i qoftë Krishtit. Haleluja. Haleluja. Haleluja, po. Dhe unë e falenderoj Zotin që më ka dhënë dhuntin e shërimit dhe shpall në emrin e Jezus Krishtit, o Zot, të gjithë të sëmurët Perëndit të shërohen në emrin e Jezus Krishtit. Të shërohen në emrin e Jezus Krishtit. Fryma e paralizës në emrin e Jezus Krishtit, Zot, që unë kërkoj Zot shërim nga kjo frymë për Elin, për Lushen, për Vjollcën. Zot, ti e di se cilat janë. Në emrin e Jezus Krishtit, Zot, ti do të bësh mrekulli në një kohë rekord, Perëndi. Dhe shpall, Zot, shpall shërim në gjakun e tyre, në trupat e tyre, në emrin e Jezus Krishtit. Dhe mi të gjithë ata që kanë këtë frymë, pra, paralize, në emrin e Jezus Krishtit, le të shkatërrohet kjo frymë paralize në emrin e Jezus Krishtit dhe le të marrin shërim këta trupa, Zot, në emrin e Jezus Krishtit, o Zot. Amen. Amen, amen. Lavdia i qoftë Krishtit. Atëherë të bekuar, Perëndia ju dhën të vesën e qiellit, pjellorinë e tokës si dhe vollëkun e grurit dhe të verës. Jo, Zoti më thot duhet të lutesh dhe për ata çifte që nuk kanë fëmijë. Okej, okay, Zot Perëndi, un Zot dua të bindem ty. Faleminderit Jezus. Haleluja, Perëndia i mishenjtë, unë sjell përpara fronit tënd, Perëndia i mishenjtë, të gjitha ata çifte, Zot, që janë të martuar, Perëndi, sipas planit dhe vullnetit tënd, o Perëndia i mishenjtë, sipas rregullores tënde, Perëndia i mishenjtë, dhe sipas ligjit, o Perëndi, unë shpall në emrin e Jezus Krishtit, Zot, të gjitha ata që po presin të bëhen prindër, në emrin e Jezus Krishtit, Zot, unë bekoj frytin e barkut të tyre, Zot, dhe shpall, Perëndia i mishenjtë, në emrin e Jezus Krishtit, o Zot, që krishtlindjet e vitit 2023, ato do të kenë fëmijët e tyre në krah. Dhe në emrin e Jezus Krishtit, Perëndia i mishenjtë, unë shpall këtë, Perëndi, për motër Sarën, Zot, për motër Bonën, për motër Dorinën, Zot, për motër Erën, në emrin e Jezus Krishtit, Zot. Shpall për Enin, Zot, për Eni Enilia, Zot, shpall për Lauretën, Zot, për të gjithë, o Perëndi i mishenjtë, për të gjithë ata që po presin dhuratën e shumë pritur, dhuratën nga duart e tua, Zot, që vetëm ti, o Zot, na bekon me këto dhurata, Zot Perëndi, Zot, unë shpall krishtlindjet në vitin 2023 do të kenë fëmijët në përduar. Dhe lutem, o Perëndi i mishenjtë, që ti të bekosh të gjithë bitet u, Zot, ti bekosh dhe ti shumosh, pra, në çdo drejtim, si rëra e detit dhe si yjet e qiellit, në emrin e Jezus Krishtit, o Zot. Amen.
Amen. Mirë se erdhe më të shpresa, mirë se erdhe më të razie, më të shpresa se lima, Zoti ju bekoft dhe gjaku i Krishtit mbroj. Pra, Zoti ju bekoft të gjithve dhe Perëndia ju dhënë të vesën e qiellit, pjellorinë e tokës si dhe bëllëkun e grurit dhe të verës. Mos haroni, kërkoni më së pari mbretërinë e Perëndisë dhe çdo gjë tjetër do t'ju jepet shtesë. Unë i ngresyt nga malet, psalmi 121, nga do të më vinë ndihma, ndihma ime vjen nga Zoti që ka bërë qiejt edhe tokën. Dhe ju bekoj me psalmi 23, Zoti është bariu im, asnjë gjë nuk do të më mungoj, a i më qonë në kullota me bartë të njom, më prinë tek ujrat e qeta, a i më përtërin shpirtin, më prinë në përshtigjet e drejtsis për hirtë të emrit të ti. Edhe si kur të ecja në luginën e hije së vdekjes, nuk do të kisha frikë nga asgjë e keqe, sepse ti je me mua. Shkopi ytë dhe thupra jote janë ato që m'japin zemër. Ti shtron para meje tryezën në pranitë armiqve të mi. Ti vajos kokën time me vaj, kupa ime po derdet. Me siguri, pasuri dhe mirësi, do të më shoqërojnë gjatë gjithë ditëve të jetës time dhe unë do të banoj në shtëpinë e Zotit, ditë të gjata. Amen. Amen, amen. Lavdia i qoftë Krishtit. Ju le në dhe ju le domethënë në prezencën e Zotit dhe duke ju shoqëruar pra psalmi 23. Le ta bëjmë psalmi 23 në jetën tonë, çdo ditë jetës tonë. Amen, motorazie thot dhe gocën time ta gëzoj Zoti. Amen, edhe gocën tënde o bekim. Edhe gocën tënde, edhe nipra dhe mbesa që janë të martuar dhe njerëz që ti nje, Zoti ti bekoj dhe ti gëzoj zemrat e tyre dhe ti mbush me zëra fëmijësh pra. Të bekoj frytin e barkut të gjithë secilës në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Amen, amen. Gjaku i Krishtit mburoj, ju dua me dashurinë e Krishtit, në dashtë të Zotit dhe paqen mbi të do takojmë sot në orën 12, pra orët e para të mëngjesit. Kam lavdia që Zoti më ka drejtuar pra që orën e parë të ditës së re unë t'ia kushtoj Perëndisë dhe pse jo edhe ta jemi së bashku pra në orën 00:00 në dashtë të Zotit dhe paqen mbi të. Deri atëherë ju le në prezencën e Perëndisë, ju le në mbrojtjen e gjakut të Jezus Krishtit. Dhe Zoti ju ngritet në nivele të reja dhe Zoti ju ngritet si një qytet i ndritur në majtë të malit. Bekime qellore pafund. Shpall në emrin e Jezus Krishtit për të gjithë ata që kanë probleme me financa o Perëndia i mishenjtë, ti do të bësh mrekulli Zot, ti do të hapësh kataraktet e qellit Zot që të gjithë të festojnë Krishtlindjen Perëndi. Të gjithë të festojnë festat e Perëndia i mishenjtë, do sigurosh ti Perëndi. Për ty s'ka asgjë të pamundur. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. Dhe Zoti më sill në mendje të lutem dhe për të gjithë ata që janë operuar nga zemra, Zot Perëndi unë sill përpara fronit tënd Perëndi edhe babain e një vllajt ton Perëndi i mishenjtë që është operuar nga zemra Zot, Perëndi i mishenjtë dhe të gjithë ata që kanë bërë këtë lloj ndërhyrje Perëndi në emrin e Jezus Krishtit o Perëndi i mishenjtë. Shpall Zot Perëndi stabilitet në tensionin e gjakut dhe të zemrës Zot në trupat e tyre, shpall Perëndi i mishenjtë shërim total në zemrën dhe në trupin e tyre Zot, shpall Perëndi i mishenjtë që çdo kontroll që do të bëhet pas operacionit do të dalë me sukses Perëndi do të dalë mirë o Zot në emrin e Jezus Krishtit Zot. Unë bekoj babajnë atë vllajt ton Perëndi i mishenjtë, bekoj prindërit për atë vllajt ton Zot, vllajin ton Perëndi i mishenjtë në emrin e Jezus Krishtit dhe ti e di Zot se për kë po lutem dhe Zot Perëndi bekoj Zot jetën e tyre, familjarët e tyre Zot, të gjithë Zot, gjaku të mburoj Perëndi në emrin e Jezus Krishtit Zot. Amen. Amen, amen në emrin e Jezus Krishtit. Ju dua me dashurinë e Krishtit. Bekime pafund. Mirupafshi. Takojmë në orën 12 në dashtë të Zotit dhe paqen jetë. Bekime, bekime, bekime.